Nastiri i Shën Pietrit dhe Shën Pavlit Vidhkuq ngrihet mbi një kodër që lartësohet në verilindje të fshatit të sotëm dhe pranë në rënojave të lagjes së dikurshme Borish. Nga kompleksi manastirit, kanë mbetur deri në ditët tona kisha e Shën Pietrit dhe Pavlit dhe jashtë mureve të rrethimit të manastirit, kisha e Shën Kozmajt dhe Damjanojt. Konakët e manastirit janë shkatëruar gjatë luftës së dytë botërore. Kodiku i manastirit u themelua në vitin 1708 nga Xhi Athanas Rimara nga lagja Borish. Në vitin 1736 u ndërtua kisha e Shën Kozmajt dhe Damjanojt, e cila u pikturua në vitin 1750 nga vëllezit Korçar Kostandini dhe Athanas Zografi. Në vitin 1759, igumeni manastiri Tarasi ndërtoi kishën e manastirit kushtuar apostujve të shenjtë Pietrit dhe Pavel, e cila u pikturua në vitin 1763, po nga vëllezit Kostandin dhe Athanas Zografi nga Korça. Në vitin 1761, u gdhend ikonostasi kishës. Për ndërtimin e katolikonit, u shpenzuan 500.000 aspra, të mbledhura nga Kurbetlin në Ungari. Për ikonostasin u shpenzuan 600 grosh që u përballuan nga voskopojarët, ndërsa për pikturimin u shpenzuan 700 grosh të cilat i soli nga Ungaria i gumeni Taras. Manastiri zotronte pronën në Korçë, voskopoj e të tjera. Në ditën e kremtimit të këtij manastiri, pra në nder të apostujve Petro dhe Pavel, radiongjallja ka ardhur sot të pasqyrojë këtë aktivitet që do të zhvillohet pikërisht në këtë vend të shenjtë. Ju ftoj të na ndiqni. Amin. Eni ti lavdërojmë sot apostujt e dëgjuar, Pietrin dhe Pavlin shoqërisht, si të parët e kishës dhe yte botës së tërë, që lëqitën ungjillin, trumbetat e doktrinave dhe kolonat e kishës me themelin, se për krishterimin ra në dëshmorë, që ta gatitin sigurisht shpëtimin për besnikët. O Shën Mariu lindëse, brona prej çdo rreziku, brona prej dhërimeve, brona prej çdo nevoje, dhe mos na lev të na marë, djalli ditën e fundit, asferi e rësirave, brona për para gjyqit biritën. Zirna faqe bardhë o virgjëreshën, si në ne zotit ike, që të gjitha në dorë. Çdo frymë le të lavdërojë Zotin, lavdëroje ni Zotin prej qijeve, lavdëroje ni në më të lartat, ty të ka i imni o Perëndim, lavdërojeni gjithë Öngjëjt e ti, lavdërojeni gjithë fuqit e imni o Perëndim. Lavdërojeni për fuqit e ti, lavdërojeni si pas madhërisë së ti të shumëtë. Kur mbi dhe herë dhe ti fjallë e panishme, nxënë si ti pyete o shpëtimtari ynë, që ishim mbledhur të gjithë bashkë, duke u thënë, që a me dhe shtonë për mua njerëzit,
Pietri Hristos, i folis, i theolog, i frymëzuar për shpirtit shënj, edhe i thiri. Ti Krishti je i biri Perëndis të gjallë, dhe me prandaje lumërojmë sot se mori së larti këtë ndriçim, që të lithe të zgjidhë gjithë barët e mëkateve. Ty që uftove që larta zi prej Zotit, edhe jo prej njerëzve, por tire në mos besim, që eri syrin e trupit tënd, plot në mëkate, edhe me njollat trashëguara, befas që prej qielli drit ta u dembi dhe, ta qeli syrin e shpirtit tënd, syrin e besës, dhe atë herë pe bukurin e saj, edhe unjohe. Shpëtimtarin Krist, se nga nata në dritën, a i të nëzje, lutju që të shpëtojë, shpirtra ta në prej mëkateve. Ti prej dikues që kryqin patën burje, vuajte se kishe malbesë dhe dashuri, për Perëndin dhe Zotin Krisht, edhe për kishë, edhe s'kurseve as një mundim të për të, dhe në burg të quajtë në si rob të Zotit Krisht, se ndoj që shdo porosit të ti, mohove vete, dhe për misupe ngrite kryqin të, dhe pasove prandaj moreti si shpërblim më mërsinë e qijeve, dhe ju lutë të shpëtojë shpirtra ta në prej mëkateve. Efesisë, që ti dhurojë paqe botës, dhe shpirtrave ta në përdëllimin e madh, o parë fronësit e apostujve dhe mësuesit e tërë botës, dërmjetoni për para Zotit të gjithësisë, që ti dhurojë paqe botës, dhe shpirtrave ta në përdëllimin e madh. Urtë si drejtë, dhe shëndutor të të besnik që marrë pjesë për tyre shëndëroj,
Se ti ai bekonde shumë të rëdë gjitha Krisht të rëndia yne, dhe ty të drejtojnë lardina, ati të birit e dhe shpirtit të shenjë, ta një e përkjera dhe një jetë të jetëve. Amin. Të pasurit u varfëruar dhe kësohet prej çdo të mire. Pasurit u barfëruan dhe urëtuan, por ata që kërkojnë Zotin, nuk do t'ju mungojë asgjë mirë. Të pasurit u barfëruan dhe urëtuan, por ata që kërkojnë Zoti, nuk do t'ju mungoja zgjë e mirë. Nesh, të rukujdesim për jetën që mbretin e të gjithave të presim. Të gjithën e, edhe të gjithën, të krishterët, shpresëtare dhe ortodoksë, në kujtof të Zoti Perëndim, në mbretërinë e ti gjithnjë, ta ndije përkera, e në jetë të jetëve. Amin. You and all of us Christians, may the Lord God remember in his kingdom always, now and ever, and unto ages of ages. This Archdiocese, the President and the Prime Minister of this Holy of this Republic, you and all Orthodox Christians, may the Lord God remember in his kingdom always, now and ever, and unto ages of ages. Amen. Një perëndi, altin e tërë fuqishëm, krijues të qiellit dhe të dherët, dhe të gjithë të dukurave dhe të padukurave, dhe në një Zotë Jesu Krishti, Birin e Perëndisë, të vetëm lindurin, që lindi prej atit për para gjithë shekujve, dritë prej drite, Perëndi të vërtet prej Perëndije të vërtet, të lindur jo të bërë, që ka të qërë një me atit, me anë me të cili të bënë të gjitha, që për ne njerëzit dhe shpëtimi tonë, zbriti prej gjeve, dhe u rrëmëzua prej shpirtit të shenjë dhe gëgjëreshës Mari, dhe u bëjë njeri, dhe u priqëzua për ne në kohën e Pontit Pilat, dhe fësoj e Maros, dhe u në gjallë të tretën ditë si pas shkrimeve, dhe u në gjitë në qie, dhe rritë të tjartë të tatrit, dhe do të vijë për sërimi lati, të gjykojë të gjallë dhe të vdekujit, mbretëria të cilit nuk do të ketë Mari, dhe në shirë në shenjë Zoti e të bërës, që buron prej atit, që aburohet e kaftërohet bashkë me atit dhe me birin, që foli në atën e profetëve. Në një kishë ishte shenjë katolike dhe apostolike, po hojë një pakësim për mbjesën e mëkateve, pres ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të ndëshuar. Atë, ty Perëndinë qiellore të themi. Atë, në qenë qenë, që shëndronë të e ndryhyt, artë të mbretëria jote, u bërë të dëshira jote, si mi qeva shtu edhe mire, bukën tonë të përdiqme, jetëna dhe resotë, dhe falë nga fajët tona, si kursëve dhe ne u afarim nga jorve tanë, dhe me mos në shqenë të mrasje, poshtë të tona nga i dikë. Se jo, të në është të mbretëria dhe fuqia dhe landia ja ti mbretë të shpirtë të shenë të një pëhërdhërinë të tjetëve. Amin. Atë në të gjitho, mbretë të në e lëkjullim zoti. Jo, zotë. Me hirën dhe në mshëritë dhe njëri dashja në birit të vetëm dindër,
Mit den Zielen hier bekuren, barsch mich spielt in Tante, der schenkt unter dem Meer, jette Börs, tan ihr verheber in die Erde, die Erde. Amen. Të themi se ti e Pietri dhe përmbi këtë shkëmb do ndoj kishën time dhe dyert e hadit nuk do të kenë fuqi përmbi të. Sot, ndërmjet të kremtes kujtimin e apostujve të shenjtë lavdëruar, protokoll i fenjve Pietër dhe Pavël, kolonat forta të kishës të Krishtit dhe themelet pathyera, siç e përmendin himni e gishtare, që të dy në predikimet e tyre përmes një rrugë të vështirë përhapin besimin e vërtetë që mund të forcimin dhe përparimin e kishës. Gjithashtu, në ngjillën e sot të përbëlni besimi i drejtë për shpëtimtarin Krisht dhe shpallja e Petrus në emër të gjithëve apostujve. E vërteta për Zotin Krisht. Zotin ndodhej në nxënës të tij në krajinë e Qesarisë, në qytet të Filipisë. Në një çast u bashkojnë para tyre cili do thoshte njerëzit jam unë. Nxënësit thonë dhe përmendi të gjithë, dëgjuan e u thonë për Zotin, si sot dhe Johan Bakzori, të tjerët je Ilia, të tjerët mendojnë se Jeremia ose nga profetët, dhe thanë zënsit, atëherë Zotin ju bashkëron atyre të njëjtën gjë, po ju cili mendojnë se jam unë. Dhe në këtë qas, Petroja, në emër të apostujve të tjerë, thotë, ti je biri Perëndis Krishti, biri Perëndis gjallë, beri pra dëshminë e drejtë, formimin dhe shpallin e të vërtetës në mërdyrë të sakë, Prandaj dhe Zoti e vërtetoi, i lumur t'je Simon Bini Jonajt, sepse nuk u shpaqa të vërtetë ndaj njerit, po prej ati tim qelor. Besimi për Krishtin dalohet pasuajt e pasër Zotit Krisht dhe ata që mashtrohen. Edhe sot, nëse pyesim Isu Krishti, do të dëgjoj përgjigjet ngjashme dhe ato do t'japim bashkohës të ti judenj dhe do të thonë se Zoti ishte njeri i urt, si që është për shembull Sokrati, dhe tjerët dhe da quenë mësue shumë të lartë moralit, të tjerët bashkënditjen mi distyre që themeluan një fe, por këtë njerës të konsiderojnë thjesht si njeri të rëndësishëm dhe asgjë më tepër për kristenës e kretikin mashtruese të Jehovah dhe konsiderojnë Zoti Jesu si më të lartë nga njerëzit, po jo Perëndi të vërtet. Po ky opinion nuk është vërtet herezi dhe është mashtrim dhe pabesi, po gabimi i madh, e bëjnë të gjitha ata që nënvlerësojnë dhe ulin Jezu Krishtin në nivelin e njerëzve. Zoti Krisht është ai që thot apostull Petroja, Krishti, biri Perëndisë gjallë. Mesia i mësoi në pësimin e shekujve, një vetëm lindur biri Perëndisë nga natyra dhe Perëndi i vërtet, i cili në një kohë përcaktuar u bë njeri për shpëtimin tonë. Shumë të urtë jetuan mbi dhe dhe predikuan shumë teori, por këto nuk ishin të vërteta, ishin thërrimet e vërtetës. Kurse predikimi i Zotit Krisht është e vetmja e vërtetë e papërkryer, urtësia hyjnore, asgjë nga urtët e botës nuk ndryshoi rrjedhën e historisë së Jezu Krishti. Asnjë nuk mundi të shpëtojë për shpërblimin e njerëzve, dhe renovimin e shoqërisë njerëzore, dhe zbutjen e njerëzimit të egër përveç Zotit Krisht. Se u bë gjithë këto, u bë sepse Jezu Krishti ishte biri Perëndisë vërtet. Kjo e vërtetë e cila shpallë apostulli Petroja duhet të jetë besimin në ndjenjën e jonë e përullur, në këtë besim të drejt të kishës dhe thot Zotit Krisht dhe Zotit me vazhdimin e ungjillëzimit të ti të shenjë dhe gjuar sot. Fryma e pathyre e kishës, si shtot Zotit e lavdrojnë Petron për besën e drejt dhe shtoj se ti e Pietri që përmbi këtë shkem të besoj vërtet që dëshmove, do të nëndëtoj kishën time, dhe dyert e hadhit nuk do të kenë fuqinë, e të keqet nuk do të kenë fuqinë mbi të. Dhe Petros, i cili me dëshmimin e drejt, u dëgua gurit gjallë i ndërtimi shpirtëror të kishës, u tha Zotit, do t'i japë ty kyçet dhe mbretërisë i qejve, dhe që lidhet mbi dhe do të lidhet në qej, dhe që zgjithni mbi dhe do të zgjithni mbi qej. Dhe kështu, pas në gjallës e ti Zotit, u dha të gjitha apostujve të tij pushtetin e palës së mëkateve të njerëzve, pushtetin e kishës dhe etërve të saj të përgjithësi. Me fjalën e Zotit, për fuqinë e pathyer të kishës, duhet të tërheqim me përkujdesjen tonë dhe dyert e hadhit fuqinë e të keqes, nuk do të kesh fuqi mbi të. Kjo është një provoci e vërtetë e Zotit, dhe fuqia e pathyer e kishës, pushteti i saj të pakërpërtyer. Atëherë këto fjalë të Zotit janë provocia, ndërsa tani përbëhen realitetin historik të një herë dëshmuar. Eksperiencës nga jeta
20 shekullore, na siguron me të vërtet ne të kishte son të Krishtit, që kur luftojnë dhe fitohet. Vëllezër dhe mi të dashur në Krishtin, lutemi që të jemi gjymtyr të kishës së ti, sa lidhemi në përmjet misterjeve të shenjta të krishterimit, të drejtohemi prej ti dhe të lutemi të mbetemi deri në frymën e fundit, në ushtrinë e bekuar të kishës së shenjtë të Krishtit, me ndërmjetimet të apostujve të shenjtë dhe protokorifejnve Pjetër dhe Pavël, dhe të cilit më shumë në mundime e për te. Amin. Leze dhe motra më Krishtin, dua të jap fëmijë lajmërim në datën 10 torik, feston Shënikodimi. Është një shëntor që është në origjinë nga fshati Vitkuq, i lindur këtu dhe ne kemi një kishë të Shënikodimit, dhe në datën 10 ju ftojmë të gjithë dhe të merrni pjesë, sepse do të përpiqemi që të ngjallim traditën e shëntorëve të rinj. Janë njerëz që dëshmuan dhe mbrojtën krishterimin në kohë shumë të vështira të perandorisë osmane, dhe ndoshta pa ta nuk do kishte kaq të krishterë sa kanë mbetur tek ne. Dhe Shënikodhimi ishin nga ata martirë i cili prej tij ka shpëtuar gjithë pjesa e rrezave të Beratit që ruajtën besimin. Prandaj le të nderojmë sepse janë njerëz që kanë jetuar në një kohë të afërt me ne dhe në kushte pak a shumë të ngjashme me këto që po jetojmë ne sot. Ndoshta pak më të vështira. Do ketë për të gjithave, por lajmërimi është për njerëzit këtu, pastaj ato të gjitha do jetë gjithmonë. Le ti lutemi Zoti më shiro Zot. Imi dhe me shiro Zoti rafëm njo, me hirën të hino dhe një ridashën gjithë një të një pëherë dhe jetë të jetëve. Amin. Lavdime ty o përmi shpesa jona lavdime ty. Dam dhe atë të piri të shpiti të shenjë të një të reve një të jetë patin. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot. Krishti për njëre dërë të hetë më ndërë njëtërë njëtërë zonë e sonë e se pacë nuar hilinë zë dhikë modë bërgjërën nëri më të fuqinë e kryë që të që mura dhe jetë bërës me brojtëja të fuqia që jelo që mura dhe pak prufë dhe ndërruan të labduruat profit për edhise të pak zori gjojnë dhe apëstuj të shenë të labduruat dhe të të gëzuar të erdërve tanë të ndërshëntuar dhe mesuajve të leve në ekumim të i rëfbibës, mësilët e madhë, Virgojt i Olevë dhe Ioan i Kojarë, Patriarkët Aleksandri Athanasi, Qirjet dhe Ioan për të dhimetarit, të qujde berës se jenë shëmkoli kër episkopët e mirë së diqës, dhe shënë Spiridoni episkopët për tim të mbëthën se, të mërtarve të shenë të lavduar të bunë të se shkelquar të edhebër, të anëvoj shënar dhe të jërë përse, të mërtarve të shenë të lavduar të me dhe djerë të trotit përshit, Dimitër Miro Vliti, Theodor Miro Rëtironi dhe Theodor Stratilati, dhe hirë mërtarve të të shenë të lavduar Harlan dhe Eroterit, Ta ati tonë të ndërshëntorit, Ioan Kojarit, kërëpiskëpët i Konstantopojës, të shëntët, Pavli, Pjetër dhe Pavli, të hyrëpindëve të shëntët, të rejtët, Joakim dhe anët të shëntët, të cilin po luësim po sotë të gjithë shëntërëve të ti, në me shirovë dhe në shpëtoj se për një mirë njëri dashës, në me shirovë plotë. Me uratët të të fëtana e shenë, o Zotë Jezu Kristë, përëndi me shirona dhe shpetona. Amin. Blessing the Lord, the merciful Lord, He upon you, for His grace and love towards mankind, always, now and ever, and unto ages of ages. Amin. Father Nikolim, for many years, you visit Albania and our church regularly. What is your relation with the Albanian Orthodox Church and the people of Albania? For 13 years, I have been the priest at St. Nicholas Albanian Orthodox Church in New York City. I was the deacon there, I was the psalt there, and I was a member there even before that. In my time as the pastor of St. Nicholas, it's important to me to be here as often as I can, as often as time permits, to see and visit the places that are holy, that are special, that are memorable for my own people. I am in their homes on a regular basis, but now I am in the home of their nation, and it means something for me to be here. Today we celebrate two from the greatest apostles, Saint Peter and Saint Paul. What is their message that convey in our times? We are here in the church where we've just finished the liturgy, and right above me, I don't know if the camera can go there, maybe after we're done, there's a picture of Saint Peter and Paul as they embrace each other, as they come together.
as they make, as we say in English, amends. These two princes of the apostles, these two great leaders of our very earliest church, had at times different visions for how it was to be a Christian in the world. So much so that they were sometimes, as we hear in the book of Acts, they were sometimes at odds with each other. But always, always on this day, as we remember them together, we remember their rapprochement. That is, we remember their coming together again, even though it may be in the kingdom. We remember St. Peter and Paul and how it is that they give us this message that though we may at times disagree as Christian people, still we are united in Christ, and like them, our obligation is to come together, to embrace each other, to forgive each other, and to walk closer and closer, all of us together, towards Christ and His holy kingdom. During your stay here, you have been in many great feasts of our church. You have been in Korça, Elbasan, etc. How do you see the work of the church, bishops and priests in Albania? I have been visiting Albania for a while now. This is the longest I've been able to stay. I'll be here this summer for 3 months. I think that when I come, I only get a taste of what life is like here. But I see the sacrifice that it takes, the sacrifice that I know in a different way in America and the clergy of my archdiocese know. But what it takes to lead the people is to give ourselves to them. And this I see in so many different ways, from the hungry being fed, to the extraordinary education opportunities here, the catechists and the faithfulness in which they serve, the dignity but also the humility of the priests and the bishops as they come together. There are not arguments that I have seen in the altar. Instead, we come together in front of Christ and we lead the people. I see them being led here through faith, through sacrifice, and through the love that makes these things real, necessary, and godly. You have been elected as the bishop for the Albanian Church and Albanians in the United States of America. What is your vision for that community? And how can we develop our brotherly relations between our churches? It's difficult to be brotherly when we are not present with each other. You know, I live in one part of America and my family lives in another part of America. And though I grew up with my brother and my sisters, I don't get to see them all that often. But when I do see them, there was always this sense of being reunited, picking up once again a life that is intended to be together. I think that we bring our churches together by being present in these ways. This is why it's so important for me now to be here in Albania, to accept the gift that is offered to me so beautifully time and time again of hospitality in these churches by these people in these places of faith. Our vision, I think, is the same in America and here in Albania. And this is the vision of Christ our God, that we follow Him and we follow His cross, and that there is much forgiveness for us to do with each other, that we walk past our pride, that we walk past our sense of self-importance, and we are united, not by our own greatness, but by the greatness that is and always has been His. Thank you very much. It's such a joy to be here. And it is, for me, a pilgrimage. It's a spiritually beautiful and necessary thing for me to be here, to see the church in its glory, to see the church in its growth, to see the church in its beauty, and to see this church that has survived so much now continue to thrive as a witness to the entire world. Thank you. Keep us all in America in your prayers as we keep you here close to our hearts, holy in our minds and our prayers too.